Zoti Sterjovski, fjala për ju. Kam një pyetje dhe një kërkesë për ministrin zotin Cakaj. Ime lidhet me të respektimit drejtave të minoriteteve në vendin tonë. Si çdim, një nga kriteret për antarësimin në vendin tonë në BE është edhe respektimit drejtave të minoriteteve. Dhe në këtë kuadër, vendin tonë tetor të 2017 kam miratuar ligjin për mbrojtjen e pakicave kombëtare në Republikën e Shqipërisë, ligji i cili duhet të përmbushte një bështllëk ligjor për trajtimin e minoriteteve në vendin tonë. Kanë kaluar 2 vjet e gjysmë nga miratimi i këtij ligji dhe ende rreth 50% e akteve në ligjore nuk janë miratuar dhe ky ligj nuk po gjen zbatim. Por edhe me ato akte në ligjore që janë miratuar, edhe ato nuk po gjen zbatim. Për shembull, këtu përmend rastin e Komitetit të Pakicave Kombëtare, aktet në ligjore për edhe VKM-ja e Këshillit të Ministrave për rikonstruksionin dhe rikonstruktimin e Komitetit të Minoriteteve ka dalë në dhjetor të 2018. Gjithashtu në majt 2019 ka dalë edhe VKM-ja për përzgjedhjen e kryetarit, nën kryetarit dhe antarët në Komitetin e Minoriteteve, sot që duhet të quhet Komitetin për Pakicat Kombëtare, po ende nuk janë përzgjedhur as kryetari, as nën kryetari e as antarët në Komitetin për Pakicat Kombëtare, edhe pse kanë kaluar një vit nga nxjerrja e akteve në ligjore. Dhe pyetja ime për ministrin, çfarë po bëhet me nxjerrjen e akteve në ligjore, pse qeveria po vonon nxjerrjen e akteve në ligjore, duke pasur parasysh që, siç përmenda, që një nga kushtet për antarësimin në BE-sh është respektimin e të drejtave të minoriteteve, dhe kërkesa për ministrin Cakaj, kërkesa ime është për lidhet me hapjen e kufive. Dje unë kam qenë në Republikën e Maqedonisë, kam pasur disa takime me kryeministrin e vendit, me presidentin e vendit dhe me ministrin e brendshëm, dhe ku kemi diskutuar për mundësinë për hapjen e kufive. Si që dimë të gjithë, mbyllje e kufive në ka dëmtuar gjithë qytetarëve shqiptar, por sidomos Komuniteti Maqedonas është shumë i dëmtuar ekonomikisht, sepse si që dihet, Komuniteti Maqedonas tradicionalisht jeton në zonën kufitare me Republikën e Maqedonisë dhe konkretisht pjesa më e madhe e banorëve të Komitetit Maqedonas që jetojnë në këto zona janë, nuk janë të punësuar dhe shumica e tyre merren me punë sezonale, sidomos në Republikën e Maqedonisë. Flas këtu për zonën e Prespës, bashkinë e Pustecit, si dhe zonën e Gurbërës, sot në bashkinë e Bujqizës, dhe po bëhet 3 muaj që kufit janë mbyllur dhe njerëzit janë pa punë dhe pothuaj se 90% e popullsisë nuk marrin asnjë dim nga qeveria shqiptare, sepse këto masa që ka qeveria nuk përfitojnë ata, sepse janë të papunë. Ka pak biznese, mund të jenë nga 10 biznese që kanë përfituar nga paketa ekonomike, dhe pjesa tjetër varet nga puna sezonale. Ne prandaj ishte dje dhe takimi tim me krerët e Republikës së Maqedonisë, dhe ku kemi diskutuar që së bashku të bisedojnë edhe me institucionet shqiptare për parë mundësinë e hapjes së kufive, në qoftë se shtyhet kjo situatë me mbylljen e kufive, të paktën shikohet mundësia që banorët e Komitetit të Maqedonisë që janë në zonat kufitare të mund të hyjnë për të punuar në Maqedoni prapë, sepse punojnë në zonat kufitare të Maqedonisë, si në Resnik, në Tibër, në Ohrë, dhe është fakt pozitiv që në zonat bashkinë e Pustecit, në zonën e Gollëbërës, në bashkinë e Bulqizës, gjithë të situatë me pandemin, nuk kemi asnjë rast të infektuar me koronavirus. Por që duhet një bashkëpunim me dy qeverive, dhe prandaj kërkesa ime për ministrin është që të diskutoj edhe me ministrin e punëve të jashtme të Maqedonisë, por edhe me dy qeverinë që të parë mundësinë për ndihmuar banorët e Komitetit Maqedonas, por jo vetëm, për parë mundësinë për hapjen e kufive. Faleminderit. Zoti Sterjovski, zoti Cakaj, fjala shpreh. Faleminderit shumë. Atëherë unë me ministren e jashtëm të Maqedonisë së Veriut, zotin Dimitrov, kam qenë në komunikim pothuajse ditor gjatë gjithë kësaj periudhe, dhe natyrisht që kemi diskutuar mes tjerash edhe mundësinë e hapjes së kufive. Shumë shpejt do të mbajmë një konferencë në nivel të ministrave të jashtëm, gjithë
ministrat e rajonit për të diskutuar për mundësinë e hapjes së kufive, por duhet pasur parasysh që hapja kufive duhet të bëhet në mënyrë të kujdesshme dhe në përputhje me të gjitha nevojat e ruajtjes së shëndetit publik dhe frenimit të pandemisë. Ndaj, duke sqaruar faktin që mbyllja kufive nuk ka sjellur vetëm dëme për pakicën Macedone, realisht është reflektuar në nivel të përgjithshëm, jo vetëm kombëtar në Shqipëri, por kudo që kemi pasur mbyllje të përgjithshme, bllokim të aktiviteteve të ndryshme ekonomike për shkak të koronavirusit, kjo është vërejtur. Prandaj, këtë nuk duhet ta shohim thjesht nga perspektiva etnike, por duhet ta parë si pasojë të pashmangshme të një situate me cilën të gjithë jemi barabarësisht të pakënaqshëm. Shpresojmë që do të kaloj shpejt dhe në momentin që do të ekzistojnë mundësitë e para për hapjen e kufive, natyrisht që të gjitha masat përkatëse do të ndërmirren. Ndërkaq sa i përket zbatimit të ligjit të pakicave dhe ruajtjes së drejtave të minoriteteve në Shqipëri, nënvizoj që fakti që Shqipëria është një vend model sa i përket respektimit të drejtave të minoriteteve, nuk përmendet vetëm nga ne, por është një fakt i dokumentuar dhe i pasqyruar edhe në raportet e organizatave ndërkombëtare, përfshi raportin e Komisionit Evropian, për vonesat e ndryshme duhet pasur parasysh që është tepër e rëndësishme se secili ligj të ketë apo secili akt nënligjor të ketë ekspertizën e mjaftueshme dhe ta ketë cilësinë e duhur. Faleminderit shumë.